Edhe një pyetje fundit, sepse kemi edhe një element tjetër që është SPAK, që është i rëndësishëm në gjithë këto trazimin e ujrave në politikën shqiptare gjatë kësaj kohe. Si e shikon SPAK-u? SPAK-u, të paktën me atë që kuptoj në fushat elektorale e bën pushim. Do të thonë pushim atë që është pjesa e dukshme. Sigurisht atje puna vazhdon etj, po nuk besoj sepse Shqipëria, politika shqiptare është shumë ngarkuar me emocione, me tensione dhe nuk besoj që një goditje e fort gjatë fushat elektorale mund të ndodhë. Nuk besoj që mund të ndodhë. Pritshmëritë e mia personali kam thënë dhe në studion tuaj që do ishim përpara se të fillonte fushata elektorale, po tani që filloi fushata elektorale deri në 14 maj, unë nuk besoj që mund të ketë. Si imagjinoni, bëjmë një goditje. Ne ta vazhdojmë me 15. Jo, vazhdojnë gjykata, po jo, jeta me 15 maj tash që mund të vazhdojnë dhe më mbrapa. Më mbrapa po, besoj po, unë jam ndoshta nga ata të sëmurët optimist për SPAK-un që i besoj, pavarësisht në i rezerve, pavarësisht disa përqindjeve që më lënë një shije jo të mirë, po i besoj sepse edhe nëse bëjmë bilancë Smeralda, më mirë është SPAK-u se sa para arsit e SPAK-ut. Kështu që edhe kjo është një gjë shumë e mirë në Shqipëri, por jam i bindur që ka për të bërë kapërcime të mëdha dhe për të marrë vendime të mëdha për të goditur atë që quhet dhe që e pret gjithë shoqëria shqiptare, korrupsionin në qeveri dhe te ish qeveritarë, sepse ne nuk mund të themi që një organizëm drejtësie quhet i drejtë dhe quhet që ka bërë punë të fortë, kur ai godet peshit e vegjël ose atë zonjën e zëvendësministrën e Redit. Vetëm për një ark me peshk, kjo është një simbolike, një veprimi jo të mirë dhe që le një shije shumë të keqe në opinionin publik.